Pse keni vënë emër Noah? Ka pasi tani, arsye specifike? E di që ne Noah ja kemi vënë emrin, e kemi gjetur emrin në muajin e fundit. Uh-huh. Do të thonë, unë isha 9 muaj dhe ne nuk kishim akoma një emër. Pa fund libra në shtëpi, unë e gdhia me prindrit e Alfions duke shpretuar libra për të gjetur emër. Unë me Alfion jemi çift, le të themi paqësor, nuk parazihemi shpesh. Në muajt e fundit të shtatzenisë, ziheshim më shumë se asnjëherë tjetër dhe arsyeja ishte emri i Noas. Uh-huh. Unë jam shumë e thënë pas emrave shqip, Rudin. Kam shumë qejf, kisha krijuar një listë me emra shqip. Për drejtë mund e gjithë emrat e bukur që gjeja në për libra kur kam lexuar romanet pas të cilëve jam me fiksuar ishin emra gocash. Nuk e di pse më dilin para vetëm emra gocash. Kisha bërë një listë me emra shqip për Noah, por duke qenë se familjarët e Alfios jetojnë në Itali, Alfio ka jetuar për shumë vite në Itali dhe emrat shqip i thonë një seks më ndërkombëtar. Alfio vendosi që jo po doja lëun emrin sepse është çun dhe ne kshu e kishim bërë një pakt kur unë mendoja dhe me që do bëja vajzë. Edhe pasi solli një listë emrash, pasi diskutuam, jo po jo, ky nuk pëlqen, ky nuk pëlqen, erdhi një ditë në shtëpi dhe tha, unë kam gjetë emrin dhe nuk dua diskutime. Emri do jetë Noah. E kam pyetur pafund pse vendose këtë emër, a shumë erdhi, thotë është diçka që erdhi organike. Edhe u vendos pastaj do ta ketë Noah. Po është emri i veçantë. Si kam vështirësinë është i veçantë në Shqipëri, goxha. Si emër nuk e kam dëgjuar shpesh. Pastaj unë fillova të bëj research ose këto fiksimet e mamit, jo po ka kaq shumë emra në Shqipëri kështu, jo po e kanë. Jo nuk ka shumë, nuk ka shumë. Jo mos u bëj merak. Po mendoj që është, unë besoj shumë që e bën njeriu vet emrin, domethënë kur ti depozon shumë dashuri tek ai njeriu, po jo po emri duket i bukur, jo po zoti pari ti pastaj të duket ekstrem i bukur. Fatma, si është sot një ditë e jotja me Noah? Ne zgjohemi shumë herët në mëngjes. Sigurisht ai mëngjesi është shumë i vrullshëm për ta bërë gati. Po unë kam qef edhe këto kombinime, dua t'ja bëj një çik të lezetshme. A thua se Noa kupton se çari vesh edhe si e sistemoj në mëngjes. Ne shkojmë në çerdhe. Kemi filluar tani më të shkojmë në çerdhe dhe sado që ishte i vështirë fillimi jemi adaptuar shumë mirë. Unë pastaj vazhdoj me aktivitetet e mia me punën, me takimet e punës, duke parë çdo 2 sekonda orën, një po tani do shkoj ta marr edhe një orë të shkoj. Po gjithsisht unë kam vetë një zonjë që më ndihmon fatmirësisht, ndonjëherë kur nuk mundem shkon dhe merr ajo. Por gjithsisht e marrim nga ora 2-3, po është bërë një gjumashk, flej aq shumë, unë shkoj në qerë dhe ajo është në gjumë dhe më duhet të presë derisa të zgjohet për ta marrë në shtëpi. Pastaj pasdita është, ne duhet luajmë gjithë kohës, do më thonë më shumë lodhem pasdita dhe se nga 10.000 takime që mund bëjnë në pjesën e partë të ditës. Është argëtuse, është shumë e lodhshme, por fokusi është e Noah, gjithë shka është e Noah. Lë që kam filluar ti përgatis të vetë supra, do më thonë, dhe më duket sikur çfarë po bëj. Si po përshtatet me ushqimet e reja? Mirë, është i vetmi në këtë planet që i pëlqen gatimet e mia, kam përshtatet.